në mungesën të Kosovës së Shqipërisë, as alternativa tjetër se Italia nuk është në botror për të shikuar ndoshta me pasionin më të madh se sa që po e shikoj, por gjithsesi janë shumë emra të mëdha të kombëtarëve për lojtarëve që janë pjesëmarrës, kështu që ta bën ndoshta pak a shumë atë mungesën e Italisë, nuk është që po e le të vret për shkak të disa ndeshjeve të mira, jo ndoshta komplet kampionatin, por gjithsesi besoj që është mungesë e madhe Italia që nuk është në botror. Patjetër që po, një kombëtar i cili në fakt e ka fituar këtë kupë disa herë dhe duhet thënë meqense jemi këtu një koment shkurtër, po shikoja që po bëhet fjalë për gjetjen fakt të një trajneri të ri te Italia, mendoni se kjo do ta zgjidh problemin apo ka diçka më të gjerë te Italia, ndoshta si tifoz po dhe si gazetar, me çfarë sa e ke ndjekur? Po, kam lexuar dhe lajme të ndryshme sepse po duhet edhe një revolucion në fakt. Italia jo vetëm të trajneri, nuk do të kryejë të punë trajneri, por është duke bërë besoj një reformim edhe i komplet federatës që ka marrë edhe ajo themi pjesën apo peshën e fajit për këtë dështim, jo vetëm në këtë botror, por në tret fundit, kështu që atë sa kam lexuar më njëherë është në tërheqja e kryetarit të federatës italiane, është bërë një i ri, pastaj natyrisht kërkimi i trajnerit apo selektorit me emra të ndryshëm që janë përfolur, një prej tyre mund të jetë mbas edhe riktimi i Mancinit. Por janë disa emra të tjerë, kemi parë në disa ndeshjeve miqësore para këtij kampionati, Italia luajti me disa futbollistë ose nga kombëtarja U20 apo U19, duke lënë për të treguar se do të jenë në një themi ndryshim dhe revolucion të madh që ta kthejnë Italinë aty ku është. Mendoj që edhe liga për të vetën me skuadrën italiane që nuk është se po prodhojnë shumë lojtarë italianë dhe po japin hapësirë lojtarëve të importuar apo lojtarëve që vinë nga jashtë liga e Italisë, ndryshe nga siç ka ndodhur. Mund të jetë ky një problem absolutisht që duhet edhe Italia ta shohë, pasi e meriton të jetë në fakt në arenën e elitave aty ku luajnë dhe kombëtarët më të mirë të botës.